Rreshtet e fundit Borus japin shpresën në kodrën e diellit do të realizojnë të gjitha garat që janë parapa me kalendarin e Federatës së Skijimit të Maqedonisë së Veriut. Për Klan Maqedoni, nën kryetari i Federatës së Skijimit të Maqedonisë së Veriut, Dardan Dehari, thotë se disa gara veç më kanë filluar. Garuesit të cilët garojnë në kategorinë FIS, vetëm se kanë filluar me gara, edhe pse në numër janë pak. Mirë po kam filluar, sepse ata normalisht siç e dim, pregaditjet i bëjnë qysh muajt e verës në për gletsherat të Evropës, kryesisht në Austri. Sezoni ka fillu, për momentin është duke shkuar mbar dhe presim që me startimin e qendrave turistike, me pun të fillojmë edhe ne me aktivitetet tona si federat. Sa i përket garave ndërkombëtare me theksë të veçantë, Kupa e Sharit, Dehari premtoi se këtë vit me siguri do të organizohet, pasi opsion është edhe plani B. Vitin e kaluar mungon të borë, dhe ne kemi qenë disa herë në kodrën e djelit, kemi inspektuar vendin dhe pozicionet, sepse jo në çdo pist mund të organizosh gara të llojit të tillë, ndërkombëtare flas, sepse duhet që pista si pist tjetë e homologuar nga delegat të Federatës Internacionale të Skijimit. Këtë vit, paraprakisht, ishte një delegat nga i dërguar nga FIS-i, i cili homologoi pistat, dhe si që shofim, bor, besojmë që do të ketë, dhe këtë vit me shumë gjasa do organizojmë Kupën e Sharit në kodrën e diellit. Skiatori më i mirë shqiptar në dekadën e fundit, 33 vjeçari Dardan Dehari, i cili ka marrë pjesë në të gjitha garat e organizuar nga FIS pas lëndimit të rënd të vitin e kaluar, përfundimisht i ka thënë lamtumir skimit aktiv, ndërsa aktualisht mban postin e zëvendës presidentit të Federatës së Skijimit.